Me tregu pak për se si motivohesh. Si e gjej motivimin që të vazhdosh punën çdo ditë. Unë dua të rëgoj njëra, do në të themë konkretisht se si motivohem vetë. Në qëshorën aplikoha një, tek një projekt, EU for Innovation, një projekt i bashkimit Europian. Aplikoha dhe bëra pjesë, nuk doa nuk ishte trajnim, por bëra pjesë e faza me livnim direkt. Shkoj në fazën e fundit finale, ishën 2 ditë që unë do prezentoja. Doan që do kishte prezentime, por prezentimin do ta kishte ditën e dytë. Dëgjova aplikantet e tjerë, konkurentet ditën e parë dhe duaj që bësha gati për ditën e dytë. Finala bëjnë Tiranë, unë vija nga Malësia Mallë dhe më duaj që unë të kaloj natën dikon. Në kisha dajet në Tiranë që mund të shkoja shumë kolaj të rria tek dajet, por zolla që të rri tek zolla që të marrë thjesht një lomë hotelit, një hotel me kushte të mira. Dhe këtë e bëna vetëm që mi than vetit që ti Rinaldo ki lindur për qenë me i mirë, ti Rinaldo ki lindur për qenë mes më të mirëve. Doar unë një ditë për para finales, për para ditës që unë të prezentoja, duhet të trajtoja vetën si me i mirë, që shkoja nesër dhe tisha me i mirë. Doar kjo është, dhe të nesër më shkoja fitova. Doar kjo është ajo që unë i them vetit gjdo ditë, për para qëfar do lej sfide dhe për para qëfar do lej problemit ose konkurimit ose eventit që ti Rinaldo ki lindur për qenë me i miri dhe ti Rinaldo ki lindur për qenë mes me të mirëve dhe ki lindur për t'ja dalë pavarësisht çfarë do lloj sfide që dali përpara. Kjo është ajo që Sa unë i ka them për ditën. ndikuar gjithë ky rrugtim në personalitetin e karakterin tënd? Unë kështi, mbase këtë karakter mund ta kem ndërtuar edhe shumë më përpara, duke qenë se kam qenë atlet më përpara dhe kam marrë pjesë në për gara, në për kampionate, ku unë duhet përballesha direkt me konkurrentin. E shifja konkurrentin sy më syll, duhet përballesha direkt dhe kam pas raste që kam fituar, kam dalë kampion, kam pas raste që normalisht kam dalë i dytë, i tretë ose kam dështuar kret, po këto momente von më kanë diku që të krijoj ai karakterim. Don karakteri formohet vit pas viti, hap pas hapi dhe nuk krijohet për një vit, as për dy, po është që në vitet e para të lindjes deri në këtë moment që jam unë. Don Kush ka qenë? këtë dëshirë shon përballem direkt me sfidë dhe mos të anashkaloj sfidat. Ni don fillimit e ka që kur unë isha atlet, që 13 vjeç, 14 vjeç. Kush ka qenë një moment gjatë këtij rrugtimi që ti do ta mbash mend gjithmonë, domethënë që ka ndikuar shumë te ti? Unë çdo moment që unë kam kalu që nga dita e parë që e kam hapë si biznes, çdo ditë, çdo orë, çdo minutë që nga ajo ditë për mua ka qenë dhe janë paharrueshme. Po, një person që ty ose të ka ndihmuar shumë ose që vlerëson shumë ose që ke marrë mbështetje më të madhe gjatë këtij rrugtimi. Unë faktikisht kështi kam njohur, sidomos këto 2 vitet e fundit që kam vendosur të futem biznesit, kam njohur shumë persona që ne kam njohur në për projekte, kanë qenë trajner, mentor, që mund kanë ndihmuar shumë. Si me këshillime, si me orientime se çfarë duhet bëjun hap pas hapit, si duhet ta ngrihun biznesin, si të unë të mos dorëzohem. Mund të përmend disa emra që i kam pasur në fillim dhe i kam akoma që mu më këshillojnë, është si Shkelzen Marko, Gerion Treska që i ti ki pasën para, doan di ki Live in pasën a fillim park. në live-in e parë, Edona Bilali ka qenë që në fillimet e mija, që në projektin e parë, në atë shkollë dhe shonë duhet lija shkollën, Edona ka qenë në juri, dhe shumë shumë persona tjerë që mund kanë dimu, që në të agri biznesin me këshillime, me orientime, doan A kemen nuk po mund them vetëm një dy emër, po janë shumë. A ke menduar një moment, ndoshta para se të nisë biznesi, që të lie vendin ose të largohesh nga Shqipëria? Unë Kristi nuk e kam mëndu asëherë që unë t'i këpër Shqipërisë. Unë kam pas edhe debate me babajnë shumë kohë, se ne, do në babi kishtë një ide që të ikshim nga Shqipëria, dhe unë kam kundështu vazhdimisht që mos të iknim nga Shqipëria, ndoshta kjo vjen edhe nga jo
ajo dëshira ime patriotike që un të ngrij një biznes, të ndërtoj diçka në Shqipëri. Pse, doan ajo pse ne kur kemi gjitha mundësitë në Shqipëri, të mos e ndërtojmë në Shqipëri? Pse duhet shkojmë të sorllatimi botës me kushtet panjohura në Evropë, në vende të ndryshme? Pse të mos rrim dhe të ndërtojmë diçka në Shqipëri ku ne njohim çdo mundësi që ka Shqipëria? Un kam qenë gjithmonë pro ides dhe që ne duhet të rrim Shqipëri dhe të ndërtojmë çdo gjë, çdo ëndër, çdo pasion, çdo marrëdhënie familjare, shoqërore, ta ngrimi vendin tonë. Po, kjo është një sfidë dhe një që unë e përmend shpesh të pjesën e largim nga Shqipëria, sepse siç e dhe ti e ke ngjuar që shumë duan që të largohen. Dhe pikërisht për një temë për një temë kam diskutuar në një live tjetër për pjesën e largimit nga Shqipëria, dhe në çdo reagim të gjithë pothuajse shumicët e të rinjve thonë që ti po thuj që ka mundësi Shqipëri, nuk ka mundësi, nuk gjen është, domethënë një ka ekziston një lloj skepticizmi i madh tek të rinjt shqiptar për gjithë të ardhmen e Shqipërisë. Çfarë mendimi ke ti për këtë, domethënë nga se mund vi kjo? Unë kështu dua të ta them këtë me një rast. Ishim në një trajnim në një nga këto projektet dhe po fliste një nga trajnerët tan, Dritan Mezinin, që unë e falenderoj shumë për mbështetjen që më ka dhënë. Ai po jepte një rast që bashkohen dy shok. Fillon lloj çat njëri, çat tjetër për problemet, për vështërsitë, për pamundësitë, në thojza. Dhe bën dy çaraman që vazhdojnë të çajnë njëri tjetrin për problemet dhe nuk bën asgjë tjetër, vetëm çajnë dhe nuk e shohin as të mirën që as mundësinë që mund ta kenë që ndërtojnë diçka. Don ka të bëjë shumë ajo që ne mendojmë, se nëse ne mendojmë që këtu nuk ka mundësi, këtu nëse ne mendojmë vetëm gjëra negative, vetëm negativitet do të ketë në jetën tonë të përditshme, çfarë do të ndërtojmë ne? Nëse ne shohim edhe gjë më të vogël pozitive në çdo problem, ne do të arrijmë shumë dhe do të ndërtojmë shumë gjëra të bukura. Ne kështi si rini, ti i ke thënë edhe një live tjetër që ne do në gjana që ti fitojmë letë. Po shohim shumë shembuj në thosa që nuk janë shembuj, se si duhet tjetër një shqiptare, që në vendet caktuara shkojnë, bëjnë lekë shumë shpet, dhe mendojnë që, dhe më tritë mendojnë që kjo është jeta, që do shkosh, do fitosh lekë shumë shpet, por në vërtet nuk është kështu. Për të fituar lekë, për të bërë dikush që ka sakrifica, do rrugë gjatë, që ajo që ti të ndërtosh të mos shembet për dy ditë, për tjetë afat gjatë. Shumë e vërtet. Kjo është diçka shumë e gabuar që tre shqiptarë kanë sot. E kanë dhe unë shoh që ankohen shpesh. Ankohen dhe vetëm kjo ankesa i mbyt të mendojnë gjërat të tjera pastaj. Po, më sa. Bashkohen bashk ta që duan të arrin gjërat shpejt, edhe thjesht mbyten nga ato mendimet e tyre negative dhe nuk i lejojnë që të bëjnë pastaj ato që duan. Flutërojnë pa baza.